Sot kishim një takim shumë të rëndësishëm. Në ka ardhur mysafir në komunën e Pustecit, kryetari i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, që unë përzemërsisht i shpreha një falënderim nga ana e komunitetit Maqedonas të komunës së Pustecit. Diskutuam për shumë probleme që kanë të bëjnë me mbarvajtjen e jetës komunitetit Maqedonas në komunën e Pustecit. E njojtu me gjithë problemet dhe morëm angazhimin e kryetarit që do përdor të gjithë autoritetin e tij si kryetar dhe si politikan në Shqipëri për të përmirësuar kushtet e jetesës në komunitetin Maqedonas këtu në komunën e Pustecit. Gjithashtu diskutuam edhe për problemin e ligjit minoriteteve që po përgatitet nga shumë institucione në Shqipëri, ku ky ligj do jetë në interes të komuniteteve të grupeve etnike në Shqipëri, ku është e përfshirë edhe minoriteti Maqedonas. Dua të shpreh kënaqësinë që jam sot për vizitë në bashkinë e Pustecit, sepse komuna e Pustecit tashmë pas 21 qershorit do të jetë bashkia e Pustecit, e cila vërtet është bashkia në numër më modest në raport me 60 bashkitë tjera të vendit, por është mjaft kuptim plot, sepse tregon vëmendjen dhe ndjeshmërinë tonë ndaj komunitetit Maqedonas këtu për të ruajtur traditën, zakonet më të mira dhe për të integruar ato në gjithë jetën tonë shoqërore, ekonomike dhe politike dhe institucionale, ashtu si kurse duat shprej kënaqësinë që parlamenti, pas kërkesës të bërë nga komuniteti i Pustecit, vendosi të ndryshoj emrin e kësaj njësie vendore nga komune Liqena si dikur në komunën e Pustecit. Dhe kjo u bë me përkrahjen e gjithë forcave politike në vendin tonë. Ndaj, jam i bindur se kjo bashkiere ka nevoj jo vetëm për të quajtur e tillë, por ka nevoj edhe për të përgatitur më mirë, për të ofruar shërbime më cilësore ndaj komunitetit këtu. Për këtë bisedua me kryetarin, me zotin Edmond Themelko dhe me stafin e ti, i cili na pashtoi disa probleme shqetësuese në drejtim të arsimimit të fëmijëve këtu, të mungesës teksteve në gjuhën maqedonase për arsye burokratike, çështje që do të zgjidhet shumë shpejt, apo dhe të kushteve të mësim dhënjes këtu, për cilën besoj se do të ndërhyjet gjithashtu për të kryuar kushte shumë të mira dhe shumë denja për fëmijet e bashkisë Pustecit, për të arsimuar, për të edukuar, për të formuar në ambjente të niveleve europiane. Ashtu si kurse kemi diskutuar për problemet tjera, për problemet e ujtë të pishëm, të kanalizimeve, për problemet që kanë të bëjnë me përkrajen e këtij komuniteti mjaft pundashës për tritur të ardhurat përmes skemave mbështetëse në bujqësi, në pemtari. Dhe natyrisht që do të vazhdojmë këtë komunikim në mënyrë të vazhdueshme, pikërisht që të adresojmë sa më shumë probleme konkrete dhe të zgjidhim sa më shumë vështirësi dhe sfidat të këtij komuniteti. Unë vlerësoj shumë komunitetin Maqedonas në vendin tonë si mjaft pundashës, paqëdashës, i cili kontribon me vlerat e tij më të mira
dhe natyrisht që meriton edhe një vëmendje më të madhe. Dokumenta ka patur ditën e dhjetë në 2 ditë të publikuara ku janë përfshirë në incidente efektiv policie. A janë në masat e marra ndaj tyre të duhurat në komunikimin tuaj dhe çfarë duhet bëhet në raste të tilla konkretisht? Natyrisht ne distancohemi nga çdo akt dhune ndaj qytetarëve, aq më tepër kur ajo vjen nga njerëz që përdorojnë uniformat e rendit, por jam i bindur që Ministria e Brendshme dhe Drejtoria e përgjithshme policisë shtetit kanë marrë do të marrin gjithë masat e tura që individ të veçantë me sjellje të tyre të papërgjeshme të mos dëmtojnë integritetin e policisë tonë dhe besueshmërinë e saj në raport me qytetarët. Zoti Meta, ndodhemi pak larg nga muajt që na afrohen në zgjedhjet lokale. Ju pak më parë keni deklaruar që të keni një emër të përbashkët për të kandiduar në bashki. Ndërkohë, çfarë keni nënkuptuar me këtë? Kjo do thotë se prioriteti ynë janë pikërisht për zgjedhja e emrave të cilët do të garantojnë një shërbim sa më të denjë dhe sa më cilësor ndaj qytetarëve, jo thjesht përkatësia e tyre partiake. Sepse në fund fundit zgjedhjet vendore janë zgjedhje për të zgjidhur dhe administruar problemet e komunitetit kudo në të gjithë Shqipërinë. Do të thotë se mund të vijë nga shoqëria civile, zotë Mira? Shoqëria civile ka qenë dhe është gjithnjë mjaft e mirëpritur dhe mjaft aktive për zgjidhjen e problemeve vendore. Faleminderit.